vitit 2008, si pjesë e korporatës globale Teleperformance. Kjo kompani ofron një gamë të gjerë shërbimesh digjitale dhe mundësi të shkëlqyera pune, duke përfshirë punën nga shtëpia apo punësimin nga çdo qytet i Shqipërisë në më shumë se 17 gjuhë të huaja. Teleperformance Albania është fituese e çmimit The Great Place to Work për të disatin vit radhazi. Teleperformance ofron një mjedis inkurajues pune me një promovim të brendshëm rreth 80%, ku secili ka mundësinë që të zhvillohet e të rritet. Zoti Piza, mirëdita. Mirëdita. Prej sa kohë është drejtoni Teleperformance Albania? Që kur e kemi krijuar në 2008-ën. Pra keni 16 vjet. Ky është viti 16 që ushtrojmë aktivitetin në Shqipëri. Le themi që jeni bërë gjysmë shqiptar tashmë. Jo, thuajse është shqiptar, sepse po pres. Kam bërë kërkesë për marrjen e pasaportës shqiptare. Keni bërë kërkesë për pasaportë shqiptare? Për çfarë shërben? Ky vend më ka pritur sikur të isha një shqiptar i vërtet. E dashuroj. Është pjesë e jetës time. Kam përjetuar eksperjenca të mrekullueshme dhe dua të kem një pjesë të Shqipërisë edhe ligjërisht. Para se të hapni Teleperformancën këtu në Shqipëri, a e kishit vizituar më parë? Pra, pak a shumë gjatë asaj periudhe keni ardhur? Jo, jo. E zbulova Shqipërinë në 2007, sepse kam nisur të punoj me Teleperformancë dhe më kërkuan të studioja vende ku mund të punohet e të flitet italisht. Kështu që kam udhëtuar në Argjentinë, Rumani dhe në Shqipëri. Dhe i thash grupit që Shqipëria është vendi për të bërë këtë lloj biznesi. A ka ndonjë ndryshim në të folurin italisht? Për mendimin tim, Shqipëria është vendi më i mirë në botë ku flitet italisht. Është edhe Argentina, edhe aty ka një komunitet. Po, një komunitet të madh italian, por Shqipëria. Do më thënë e ka influencën italiane, por është vend më i largët. Po, ka një ndikim të fort italian këtu. Po, kur erdhët këtu në Shqipëri në 2007, cilë ishte përshtypja juaj e parë? Përshtypja e parë ka qenë paksa kontradiktore, sepse vendi ishte të duke si kur ishe këthyre 30-20 vite mbrapa në krasim kjo, me vendin nga ku vija, u vija nga Roma. Po, sigurisht. 30-40 me tolerancë dhe kjo, se mund të ishte edhe 50-60. Ashtu është, e kundër të ndodhte me popullatën, shumë e renëmosh, ambicioze. Plot energji. Plot energji, me dëshirën e madhe për të bërë dikushi, dhe kjo ishte gjëja që më befasoi, sepse kur ekziston kjo, mund të arrijet gjithçka. Tha që keni nisur punën këtu në 2008-ën, dhe keni qeni pari administratori kësaj shoqërie. Po. Me sa persona e keni nisur punën këtu? Në atë periudhë kemi patur 200 të punësuar. 200 vetë? Dhe nuk ishim në këto ndërtesa. Dispononim hapësira më të vogla, por gjithmonë në qendër të Tiranës. Po aktualisht, sa persona keni të punësuar? Aktualisht janë 3800 apo 3700, varet nga muaj. Nga 200 në 3800? Ka patur raste edhe më shumë. Edhe më shumë? Besoj gjatë periudhës pandemisë. Po gjatë pandemisë, kur kishte nevojë shumë për asistencë online, kishim edhe 4500 punonjës. Që do thotë se ju jeni ndër kompanitë që ka hapur më shumë vende pune në Shqipëri. Sigurisht ndër më të mëdhat në punësim. Jemi ndër kompanitë punëmarrëse më të mëdha. Dhe paguesat më të mëdha të taksave në një vit. Jemi një realitet i rëndësishëm në vend. Ka kaluar 16 vjet. A jeni të kënaqur me punën, investimin tuaj në Shqipëri? Plotësisht të kënaqur. Pas 16 vitesh. Shiko, ne nuk jemi një shoqëri. Si përmarrje që ka investuar aset të mëdha. Aset ynë janë punonjësit. Dhe nëse nuk do të ishim ndjerë mirë këtu, do të ishim larguar me kohë. Sigurisht, lidhet shumë për kompanitë që merren me call centrat. Cili është ndryshimi midis Teleperformance dhe një call centri normal? Shiko, ne na duhet të harojmë të quajturin call center, siç kuptohet. Konsiderohet një tillë këtu në Shqipëri. Ka pasur raste jo fort mira. Në Shqipëri flitet për call center për shitje telefonike, kontratat të telefonisë, energjisë dhe për forex. Njoftime pune, nuk është ky biznes ynë. Ne këtu menaxhojmë kompanitë më të mëdha ndërkombëtare dhe multinacionale amerikane. Ofrojmë asistencë e-commerce-it. Multinacionale, jo vetëm kompanitë italiane. Nga kompanitë italiane kanë mbetur 3 apo 4. Këtu punojmë me shoqëri të mëdha multinacionale. Me shoqëritë më të mëdha multinacionale në botë. Po. Për shembull 2 apo 3 emrat tyre, apo nuk mund t'i përmendim. Nuk mund t'ju them nga pikpamja kontraktuale. Çfarë bën një shoqëri multinacionale e këtyre përmasave në Shqipëri? Ka shoqëri të mëdha multinacionale shumë të njohura. Çfarë punë bëhet? Le të themi që ka shoqëri të mëdha multinacionale shumë të njohura që nuk kanë sedi këtu. Dhe na përdorin ne për të menaxhuar shërbimet e tyre. Shërbime në Shqipëri edhe për jashtë vendit? Në Shqipëri dhe jashtë vendit. Edhe për jashtë?
Po, ne kemi punojës që janë të aftë të zgjidhin çfarë do lloj problematike që mund të kenë klientët e tyre këtu nga Shqipëria, nga shtëpitë e tyre. E pabesueshme. E vërtet. Do të thotë që një operator juaj që ndodhet në Shqipëri mund të zgjidhë një problem që ka ndaluar në Kaliforni apo në Francë, le të themi, apo në çdo vend tjetër. Punojnë si tanë janë të trajnuar për të kryer shërbim. Dhe ja dalin ban? Jo vetëm që ja dalin, por e bëjnë shumë mirë këtë punë. E bëjnë shumë mirë? Po. Sa një orë gjysore duhet kesh për të punuar në teleperformancë? Kjo varet, sepse ka raste që ne kërkojmë punonjës për gjuhë angleze, po, për gjuhën italiane, ka raste edhe italisht-anglisht, ka raste frëngjisht, gjermanisht. Kemi shumë gjuhë që përdoren, janë më shumë se 10. Sipas kërkesave që ju vijnë. Varet nga klientët tanë, sigurisht. Për shembull tani do të zhvillojmë një aktivitet shumë gjuhësh, por rekrutojmë njerëz që flasin italisht dhe një gjuhë tjetër, ose thjesht një gjuhë tjetër. Italiano e un'altra lingua oppure semplicemente l'altra lingua. Apo bëhet më i vështirë rekrutimi këtyre njerëzve? Po. Flitet shumë për të rinj që largohen nga Shqipëria, flitet shumë për brezin e ri që nuk do të punojë më këtu. A i keni hasur këto vështirësi? Po. Këto probleme kanë të gjitha kompanitë shqiptare. Edhe ne sigurisht ndodhemi në këto kushte. Është i gjithë tregu, ka një moment ku numri i njerëzve të disponueshëm për të punësuar, por edhe për të bërë të punë, është i ulët, sikurse edhe cilësia është e tillë, pasi shumica prej tyre largohen jashtë. Si janë shqiptarët me gjuhët e huaja? Të mrekullueshëm, fantastik. Sepse këtë e dëgjoj edhe nga turistët që vijnë dhe i gjithë shtypin ndërkombëtar, thotë që flasin gjuhën e huaja, por tjetër gjë të komunikosh me turistët në rrugë dhe tjetër gjë të zgjidhësh një problem të komplikuar që ndodh jashtë. Janë të mrekullueshëm dhe unë them diçka. Unë vetë jam italian. Ne në Itali kemi 20 rajone dhe 20 dialekte. Kur dikush kontakton një call center për të gjetur zgjidhje për problemin e vet, mund të ketë persona në të gjithë Italinë me dialekte të ndryshme. Vështirë edhe të kuptohet. Pikërisht, një milanos nuk do të kuptojë një nga Kalabria dhe Anasjeltas, ndërsa shqiptarët nuk kanë dialekte. Kanë një mënyrë të folurit të italisës tuajse perfekte, kështu që cilësia është shumë e lartë. Klientët tanë na paguajnë në funksion të cilësisë që ofrojmë. Po, kjo është më së vërteti. Çfarë moshe kanë punonjësit tuaj? Në fillim kishim një moshë mesatare 24 vjeç, aktualisht jemi tek 28-29 vjeç. Zakonisht sa vjet punojnë në këtë kompani? E kam fjalën për tendencën. Mesatarisht punojmë për 3 vjet. 3 vjetë më pas gjejnë punë tjetër, apo hapin ndonjë biznes të tyrin, gjërat tjera? Po, sigurisht, por vlera që ne ju japim këtyre njerëzve, pasi jemi nga ato...